gjitha vendimet që ai merr i ka kolegjale, sepse të tillë ka ndërtuar ai punën me stafin e tij. Dhe në funksion të kompeticionit të cilin ai do të shkojë. Po, gjithë sa punën të Silvinos, po ve për shembull Uzunin dhe paraqitjen e tij të në La Liga me 11 gola. Po. Si për shembull. Atëherë un po të vë Uzunin, po. Me respekt, po në çështën e pyetësh personalisht, respekt i arsyeshëm, jo më shumë se çka po bën tani, po për më shumë për atë si ai ka arritur deri këtu. Në gjykimin tim personal, vlerësimi i arsyeshëm edhe për çka dhën kontribut në futbolin shqiptar. Dhe në qofë se unë do t'i përgjigjem pyetjes tuaj me një pyetje. Është e vërtet ajo në La Liga, por kush ka qenë rendimenti Uzunit në kombëtare në këto ndeshjet në fushatën e eliminatore që ne kemi bërë? Nuk ka qenë i njëjtë me atë Uzunin e La Ligës. Po mirë, dakor. Sepse kemi qenë po ne, jam dakor, do të dhe shansi, dy tre herë dhe shansi dhe nuk e ka justifikuar. Që kemi ngritur ato pyetjet, a është vendi Reali Uzunit ky winger na e majta apo në majtë të sulmit, kemi qenë ne pas çdo ndeshje që kemi bërë këto pikpyetje dhe këto paqartësi. Do të thonë tek peshorja e Silvinos vjen shumë gur argumentash për të parë më pas një vendim nëse dikush do lihet jashtë apo dikush do futet. Po vjen edhe gur farmacie. Edhe gur farmacie. Prishin, do të thonë janë pro apo kundër atij vendimit që ai merr. Dhe duke kaluar anën teknike, duke kaluar anën funksionale brenda grupit, po them edhe një nga ato që bërbëm grupin gurin e farmacist në gjykimin e tij, është ana e pozitivitetit në grup, e frymës që jep.